5 vjet më parë, më 8 gusht të vitit 2015. Angela Merkel vizitoi Tiranën në turin më të rëndësishëm politik të kreut të vendit më të madh të Europës të ndodhur ndonjëherë në Shqipëri. Një vizit ku Merkel i kërkoi Edi Ramës si kryetari mazhorancës të distancohet nga të korruptuarit dhe të reformojë drejtsinë. Por ajo që ka mbetur në mend nga ajo vizite rëndësishme e vitit 2015 është refuzimi i kancelares gjermane për të takuar Ilir Metën, atëherë kryetari i kuvendit dhe kreu i mazhorancës. Politishoi me detaje premtimet që bëri në Tiranë dhe ai mbajti ato. Premtimi 1. Nuk japim azil, por kërkojmë punonjës të kualifikuar dhe Shqipëria do të jetë një vend potencial në tërheqjen e kësaj force punëtore. Gjermania e ka mbajtur këtë premtim pasi ka tërhequr një numër të konsiderueshëm mjekësh, infermierësh, por edhe disa profesione të tjera, të cilat nëpërmjet agjensive të licencuara të punësimit kanë shkuar në mënyrë të rregullt. Ta shqiptar po përjetojnë suksesin e një emigrimi me dinjitet dhe të organizuar, duke u kthyer kështu në një potencial financiar që ndihmon edhe ekonominë shqiptare përmes remitancave. Premtimi 2. Nëse bëni reformën në drejtësi, do të themi po për hapjen e negociatave në BE. Premtimi gjerman u mbajt plotësisht. Premtimi 3. Ne do të mbështesim projektin e korridorit Adriatiko-Jonian, pra autostradën Shkodër-Sarandë, e cila lidhet në jug me Greqinë dhe verin me Malin e Zi. Kjo është pjesa që ende është në shqyrtim dhe gjithçka është shtyrë për fajt të qeverisë shqiptare që nuk ka bërë projektet e duhura. Premtimi 4. Duhet të keni marrëdhënie të mira në rajon që të merrni mbështetjen tonë. Ky ka qenë një leitmotiv gjerman që u pa qartë, sidomos gjatë tentativës së Gruevskit në Maqedoni, por edhe lojës së Thatchit me miratimin e një marrëveshje me Serbinë pa izmën e Berlinit. Ndërkaq, mund të thuhet se biznesi gjerman është zvogëluar në Shqipëri përkundrejt pritshmërive. TIA ju shit një konsorcium i kinez, ndërsa Telekom ju shit një biznesi të përzier bullgaro-rus-shqiptar. Ndërkaq, fareprarina si të shndërtuar një mini qytet gjerman që ofron shërbime për biznesin e bashkëqytetarëve të tyre në Shqipëri, një model i përhapur kudo në Europë e botë. Tirana Business Park do të ofrojë hoteleri, zyra, facilitete logjistike, avokati, ushqim etj. Për komunitetin e biznesit gjerman sipas standardit të tyre, i cili deri tani nuk e ka justifikuar investimin. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.